Mi do të flasim më shumë për festën e 7 marsit, festën dedikuar në Cilat janë dhuratat që kërësisht dhurohen gjatë gjat kësaj dite, gjatë viteve të fundit, me gjise me sa unë bajmën që kur kam qënu në gjimnas, dhuratat kanë qënë të konsiderueshme për, për më Suesi. Do të shohim në vazhdim dhe në përmjet grafikave, me ndimën e gazetarës Ortenza Budla që i ka përgatit. Ortenza, mirë së erdhe. Në fakt, lullet, lullet është situash dhurata simbolike, por jo vetëm. Nuk më bëjë zëtëronë vetëm ajo jo, gjatë kësa jo. dite. Uh, Cilat janë? Fatë kësishë, do thoja unë, uh, uh, ka një rënje të dhurimit të, dhurimi të lulleve, mm -hmm. si mos vitet e fundit, nëse e me mësuar para në brezdi jotë ose brezdi im, uh, shumica e nëzënësve dhe fëmive dhuronin lullet dhe ishtë lullet nga më të ndryshme dhe shkonin me, me gëzim në shkollë uh, për të dhuram suesit, uh, këtë vitet e fundit lullet janë më të pakta në përdorim, nuk mungojnë, sigurisht, por është vetëm një tërndafil ose një buqet e vogël, dhe shosherohen me e, dhuratet të tjera simbolike, ose nga një anë dhe dojë konsideruar dhe të dojë qua dhe të konsiderueshme, parat, janë... Para kesh. Para kesh. Janë përgjësisht, janë prindri që preferojnë që të mos shpenzojnë në, në gjera që pra ta mund të jenë të pavlera dhe konsiderojnë të pavlera për ta dhe preferojnë që t'i apin mësuesve para kesh në, në zarf, ashtu si të... U duket më kuptim plot, ndoshta që t'i apin para mësuesve, se sa ta konvertojnë atë me një dhurat. Sot, është, e mendojnë, me sa bisedohet dhe e mendojnë më të... Përse, përse mendojnë? Përse dhurojnë para? Nuk duam, thonë, të shpenzojmë para, në, në ditë shka që ndoshta mësuesve Nuk do më të hynë punë. Që që më mi t'i apin para kesh dhe më të zirë vetë të varjojnë, dhurat. Atërë sigurisht që ka unë shpenzime të të shmëndra, do thoja. Shifra nës... më e lartë që këtë gjuar sot? 100.000 lekt të vjetra. 100.000 lekt të vjetra. Për mësuesin Para... që unë mendoj se është... Para në zarf, për mësuesin. Në, në zarf, zarf është shumë e tepërt. Mm -hmm. Me gjithë respektin për mësuesin, por nuk mendoj se edhe vetë mësuesin do ndihet komod duke parë në kjo është, një zarf. Pa tjetër, kjo është, një, kjo është një fest që edhe me një tuf me lule do të ishte... Ajo është bukura, dhurimi i luleve, i librave që është ndër... Me dhe nëzëndësit. Gjithësësi. Përgjësisht janë prindërit, sepse Prinduaj. nuk duhet të vëmë fajnë zënësve, përgjësisht janë prindërit ata që uh, uh, janë më të vendosur për të dhuruar para, apo gjartë të tira uh, të konsideruashme dhe jo lule, që Mund të, mund të duan fëmijët. Sot kam, vë, uh, kam vëndëre që fëmijët kishen preferuar krimet e tyre. Uh, në materialin që në ndjekin pas mm -hmm. ishte uh, një vajtë që kishte bërë një piktur, lulle për mësuesen e vetë, dhe një djali vokën që kishte kryuar një vjersh për mësuesen. Ndërkohë, ato e pranonin që ishin përindri që Do, ishin... Ka uh, edhe një pyetje, për përsa i përket dhurat të dhuratës pa, të parave, letë themi, uh, kresisht, qëfar moshe janë të mund tjene edhe nga që nga klasa e parë, apo atëherë, uh, më karastisur nën vjeqare, kërësisht. Po, nën vjeqare, më karastisur që uh, prindrit u vendosin mësueseve para në zarfe, sepse gjimnasit janë pak më të rritur dhe uh, egziston kjo uh, fryma që të mbledhen para në grup dhe u, mm -hmm. i, i blim një dhurat uh, të përbashkët. Të përbashkët. Po. Përgjistisht në gjimnasit këshu ka funksionuar, sigurisht që nëse ka ndo një fëmi ose ndo një prind që uh, donë të ta bëjnë në mënyrë individuale, është në dorë të tyre, për përgjistisht në gjimnasit funksionon që në xmlnsim delen para të përbashkëta. Përbashk, po. po. Librat është një tjetër uh, dhurat shumë e bukur që vazhdon të, të dhurohet nga msu, nga për mësuesit mm. dhe sigurisht është një dhurat që uh, i hyn në punë si mësuesve si dhe nxënësve. Kemë rinisi do, do t'i quhaja produktet kozmetike janë uh, me zhvillimin e teknologjisë kanë avancuar dhe kuponat online, këshu mm -hmm. që produktet kozmetike janë të tjera dhurata që mësu fëmijët, prindërit, sepse fëmijët nuk, nuk kanë se si të, të jenë të informuar nga produktet kozmetike, mm -hmm. u dhurojnë mësuesëve. Mirë, më dalëmi pak këtu, Ka, uh, mund të ndodhë që mësuesit të kërkojnë ditë shkatë të tilë në klasë, ortenësa? Shqigurisht që nuk... Uh... Dhe pas ta i plotësojnë prindrit fëmije të uason si, prinderve në shtëpit. Tani, shtëti, sigurisht dhe, dhe, dhe të edhe ku kam qënë unë në gjimnaz, në në vjetarë, ndoshta pak më ndryshe, por edhe ku kam qënë në gjimnaz, mësuesja nga ka ardhë dhe nga ka thënë, mos shpenzon e para në gjyra që nuk më duen, më duhet kjo, nëse mundin të ablini, oke, okay, nëse A jo mi hitni kesh dhe plëtë e vetë shumë, në këshu që sigurisht që ka dhe... është edhe kjo mundësia, është dhe kjo mësuesit kërkojnë vetë. që po, Bijuteri dhe sot kam rastisur që prindri diskutoni, sepse fëmjot kishtë bërë një dhurat simbolike për mësuesen, dhe prindrit ishin të indinjuar që fëmjot e tyre marrë këtë, marrë të tyre kishtë në marrë përsi për të bënin këtë dhurat, sepse duke e pavler dhe vendosën që të bashkonin të gjithë nga 10 me lek të vjetra, 30 në zënësa ishin dhe të blinin mësueses ditë shka floriri. Një bishu në vlerë. Dhe ishtë në prindrë dhe vazhdoj të, të, të insistoj dhe të them që janë prindrë ata ta që shtu në fëmije dhe në, mendoj se është mënyra më e më gabuar për të të, të të rguar fëmive. Pra një dhurat me vlerë dheri në 30.000 lek të reja. Po, gjdo prind vendosi që të, të bashkojnë nga 10.000 lek të vjetra, ishtë në dikut e 30.000 në zënës në, në klasë, 300.000 lek të vjetra po, për të vlerë një dhurat të luksi do të ashua, ja. Po, Edhe është të dalim të, të kuponë. Dhe kuponat, Janë Jan kupona në dyqanit të ndryshme, si që thash, teknologjia ka avancuar dhe shumë kompani të ndryshme dhurën kupona në një, një shumë të caktuar që e përzied vetë personi dhe ja dhuron personit në fjalë në këtë rasë mësuesës për të shkuar dhe mësuesës e për sëri më të azjed vetë dhuratën se që ardo. Pra këto janë dhuratat për gjithë shumë që kënë qarkulojnë gjaditës së 7 marsit. Lule, mund temi që është në përqinë më të vogël. Lullet është, më vjen kesh të them, po janë sot vetëm shumë pak mund të shukë janë zënës me lullet në duar, në të rëndafil të vogël të karafil, por buqetat e bukura që dhurojë është në më para, janë kanë pra përra duke u shdukur. Pra janë lullet, janë parat në Veshë, dorë, Libra, ishin... produkte kozmetike, bishutëri dhe kupona. Qantat, sa më të mdha, kam parë qanta sot në, në shkollat, në gjimnaze, në, në vjecare, fëmijët të mbanin qanta uh, sa më të mdha, ku kishtë një dhurat që për nuk ishte lule. Nuk ishte nuk lule, nuk ishte lule, nuk ishte qenë nuk tjetër, por jo ishte lule, nuk ishte Mira po keq, gabim apo mirë, këto janë dhuratat që qarkullojnë, që që no? dhuratat që dhurohen, për dhurohen për mësuesin, uh, për, për 7 marsin. Uh, në fakt, para, uh, para kesh, para kesh, po të nëse uh, vare, të vare, dherë në 100.000 lek ishte uh, shifra më një shend, e lartë që pa. këtë dëgjuar ortenësa. Si, si janë pagat e mësuesve? Ndo të të justifikojnë pak me pagat e mësuesve, si ndo <laughs> të prindrit me ndojnë se me këtë rritin në të dhe mësuesit më shumë do hynë në pun parat, se sta dhurata që mund të bëjnë dhe paga mësatare e mësuesve në Shqipërin, në, në, Shqipëri, në shkollat në vjetësari, dhe është 82 e lek, ndërsa në gjimnazë është 75.550 lek. Dhe është një, janë paga që janë rritur në vitin 2021 me përshëndetit. është në rritja jet... fundit. Mirë, këto janë fundit. në varsia, në varsia dhe të gradës së mësuesi. Po, është paga mesatare, pra Po, ta, mesatare, është, po. për shkolla në mdjeqare dhe për uh, gjimnazë. Kjo është në fundit, me gjithë se është premtuar në vitë të rritje që aktivitit. Në vitin 2023 është premtuar se mësuesi do të për këtë vit dhe edukatorët dhe, edukator, dhe në, në kopshe dhe qërë dhe do të marrë në diku të 35.000 lekë, është një shumë rritje që është premtuar që do të, do të realizohet për këtë vit. Gjësi, pavarësi sa është roga e mësusit, nuk, nuk, janë, nuk janë zënësit apo prindrit, që duhet me ndojnë të shkatë të tilë. Për këto me ndojnë instancat të tjera, kështu që dhurata kesh është më mirë të evitohet. Lule, Libër, uh, letë të qëndrojnë aty, letë jenë këtë duratat për mësuesit. Ka si mësuesit që sigurisht ju a kërkojnë zëndzve, mos shpenzoni ko, më mirë me jepë një diçka që e kam të nevojshme, por përgjësisht edhe mësuesit, të e sot ishe më, më shumë gëzonin kur i vind të në me një qokolat, ose me një trëndafil, me një buqet me lulle dhe përshafonte, se sa mërë të ato duratën, oke, okay, qantën dhe vendosën të avolin, dhe kalon të si diçka e pavlerë në donë se në shumë monetarë mm -hmm. mund tjetë diçka e konsideruash me këshu që uh, Ne mund më radhe një, një mësue se sot, dhe cila feston të, të 7 marsin e fundit, Dhe këtë gjë, tha, kujtimet më të bukura, tha, nga që mua më kanë bërë në zënësit e mindër vite, janë kryimit e tyre që vazhdo në të tiruante, janë poezit, janë pikturat, dhe ato uh, gjërat të vogda kryimit e tyre që sigurisht kanë më shumë dhe shëtë gjithë tjetër. Orten, sa të falendore shumë për këto detaj interesante që në sole lidhur me festën e 7 marsit. Halendere.